Shoqëruar dhe nga avokati Di, sapo kam mbritur në drejtorinë e përgjithshme të policisë deputeti Tom Doshi. Pas dëshmisë së bashortes së Kastrioti Ismaila, e cila ka thënë se nuk është kërcënuar nga deputeti Tom Doshi, në këto momente zoti Doshi sapo është futur në ambientet e policisë ku pritet të japë dëshminë e tij. Nga informacionet që kemi deri tani, Tom Doshi do të jetë i fundi që do të japë dëshminë për ditën e sotme, ndërkohë që nesër pritet të bëjë edhe kryetari i Komisionit të Sigurisë zoti Spartak Brau.